Si ke qenë? Mirë fare. Me shëndet? Mirë shëndet. Shyqyr Zoti. Ju qa zini kështu live? Unë nuk zim me kërkën me bërzëli. Je zirë. Me ka jem zirë. Zirë. Me ka. Je zirë. Këta janë Vlora, Me ka. Klevisin. Po Klevisin zonë me mu, jo unë me Klevisin. Ti je zenë. Po zonë, ai më shaka, ai më ka thënë të të vras. Unë s'm fol hiq. Ti bet gam, gam, gam. Jo është burë dhe para direkte. Unë s'kam frikë fare. Unë, numri tim është i hapur, unë s'kam frikë fare, e vin këtu vrasin, unë se rua kare fare mua. Larisa. Unë një herë prej meje s'ke rrezik, ti as kërkush. Unë jam për paqe, o bërzëli. Qa paqe? Për me nejtë qetë. Me kalu mirë. Nuk në gjohësh, o bërzëli. Që kemi? Qëtësi për zotën. Unë si kur të thash edhe i herë. Po, ke ndërruar vendin jo? Ha? Ke ndërruar vendin. Ah, jo, është matanë, është dhomë tjetër. Dhomë tjetër. Po. Kishe shqiponjë. Kush të mori në telefon? Kush mori? Mori gjyshi. Okej, thash se të morin ata qunat. Jo. Okej. Se ata shok tu i kam shumë shokun, ata nuk lanë me më gusë, unë mos më gotë. Se unë i kam shok ata të tonë, qunat. Shok. Beni që doni, unë s'jam Nuk kuptova. Po s'jam futëm më shumë në TikTok. Pse? Ke pas punë? Jo, më jo, mësoj. Merë. Mësoj abetare. Ja, kam leftore këtu plot. Qa ke mësu? Qa ke mësu në gjë nga abetarja? B, A, B, C, D, A. Kam bërë numra. Bëj numra. Si Jo. mbaj. Nuk ka shkeq, mirë. Doja shko kështu, mbanin kështu tje. Unë trurin tim e kam lodhur. Kam qenë i vogël. Ke qenë i vogël? E. Kur ke qenë i vogël? Po kam qenë i vogël 2 muaj, 3 muaj, jo isha në kamp. Ishte një vdekje? Po. E ikën në iku babi. E unë doqja babin, e doqja, doqja. I ra shkurt të fera, ngela atje anë projt, pasaj. Ngela e gjetën në mëngjes këta. E gjetën në ngrirë. Qenë i vogël, kur ke qenë i vogël, pas ke hupi he? E gjetën në ngrirë, kështu ngrini, kështu, ngrirë dhe isha, kështu. Drivja kështu, tu, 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 tu. E iku kujtesa, ka iku kujtesa. Tani vjen prap kuj... Zvjen. Pas ke pas një problem me sa kuptova kur ke qenë i vogël, apo? Ja. Kam qenë E, i vija në shkollë s'flitë, fjare. S'dija një, s'dija një qa ishte, s'dija qa ishte makina, s'dija qa ishte furgoni, s'dija ishte telefoni, s'dija. Kur je kanë i vogël? S'dija i gjë qa ishte. S'flisja fare, isha memec. Kur kjo punë, kur je kanë i vogël shumë apo Po kam qenë në kështu, unë TikTok jam më hapur kështu. Unë kisha turp a njerëz dëshuar shumë. I flas njerëz, them, ç'kemi mirë shtëpisë, mirë i ke, mirë i kalon, mirë. Po s'ka vyt TikToku pra. Po s'ka po mirë. Vetëm di çikë lexoj, kam futur leximet. Lexo pak, lexo pak të shoh çfarë progresit ke bo. Lexoj. Hmm, që se mundesh. Po s'i mbledh dot fjalët, i kështu numrat i di. Po si dish, mos e i di. Ti e ke A, R, O? Po e më thënë shkojnë, ata keni diçka me lexu një libër aty. Libër. Libër lexoj unë vetëm ke durime. Mo, mos e bëj tonin. Lexo pak. O, më lexoj unë hapet goja. Qa kam? Ke gjumë. Jo, s'gjetë. Kanë marrë sy. Të kanë marrë çka? Në sy. Shtrigat? O kanë marrë sy, o, jam sy blu, sa i bukur e shkri sa blu. Ah, të kanë marrë në sy është nga që je i bukur. E. Shqyr si pas kam shtuan, sa dhe një i bukur. Mm. Kush ka marrë se është? A, ata mos e rujti madhi zot. Në që sa të na po. Kush e? Ata që të ka marrë se është. Mori një mësues e va. Kë, s'ka s'ka i fare vend. Mësusja të ka marrë mësysh? Mësusja njërë është në ditë e ele. A ke qenë i lidhur me një mësusin? Dy ditë vete, gjokasë. Mm -hmm. Pastaj kam një mësus këtu, kështu. Mëson mua. Ke mësus privat? Kam një privat ty. Po vetëm Po bërzë ke shumë gjumë, o vlla, të të marrë gjumi vdise. Jam ftuam. Urdhno? Jam ftuam. E ti mori gjumi. Po, po, normal të rri. Rri me qenë që është për pleshta. Në qa punë e punon ti? TikToker. A, të këto. Jo, TikTok er, TikToker, do më thonë merrem me TikTok. A, me është TikTok. Po, jam profesionist, po. Unë TikTok, kur... S'merrem unë, merrem unë TikTok. Pse nuk merresh me TikTok, vje marre për shembull me lyp? Jo, s'merrem në lyp. Pse? Jam mirë vetë e punoj vetë, lypa, lypa. Mm. Të shkon ky zoti lartë, pastaj lype. Po pse lypsin e ka, lypsin gjithmonë e ka dashtë i lumi Zot. Po të ty zoti live, qa, qa lyp, po ti i regu je, shpik je, qa lyp. Po këtu ne po shfaqim, këtu ne po shfaqim talentin tonë, për zotin. Quan, ka o duar, cop, cop, punojën. Edhe unë i kam shit duart, po jam me punë, tha. Po e që men, e që mendjen fare, e që truri. E këtë tru ka me, e që... Sa telefonit ke për zotin? Dy telefonat. Dy telefona. E çfarë tash ti kësi bani turullu turullu turullu. Janë mesazhet e TikTokut kam e u ca video. Po? Kam kënduar këtu e. Shumë bukur. A je beqar apo single për zotin? Beqar jam. Po pse nuk bësh single? Bëhu ti single. Hmm. Të duhet të që bëjë? Po, beqar, beqar nuk shtyhet jeta beqar. Jam martuar, s'e them këtu live. Po nuk shtyhet jeta beqar, o, o bërzëlek, vjen një ditë që ke nevojë edhe për pak ngroje, pak përdhelje, për, për, për gdhelje, një përqafim. Qafimi vjen avash avash. Kush? Rrugës është. Kush? Qafimi. Qafimi? E. Unë isha të folë për një përqafim, për një, një përgdhelje. Mm. E më një qafim më fort. A ka një femër në TikTok o që, e, bërzëlek, që të pëlqen, që e ndjen? E femër. Vërna? Unë s'kam femra, s'i flas fare femrat. Flasën, flasin në femra mua. I këtu të mirë i vetëm ty ngelesh tërë vetën beqar. Merem këtu femra, femra të gënjen në ma, më dua martohem ty, ty, pastaj fusin pykën mbrapa këto ikën. Foto, o, së dua me ikë. A ma mirë një dashnore apo një, një sufllaqe? Një sufllaqe mbushësh barkun, që do dashnore. Cilën dashnore? Mirë për zotën e madh. Kur e menon, kur e menon, e menon. Mirë, mbush barkun ty, si do kurva. Të lanë pa bukë në bark. Po të ma mirë sufllaqe. Kur e menon mirë, mirë. E, marë për zëlëk, të i zotë, se për atë zotë ke kuptu sekretin e jetës ti. Ndash mos e pas stres në jetë, do të m'i largu femnat. Unë femra s'kam unë femra, unë s'i flas fare kur e kur femra, e E femra kur të flasin ata, ju kthen përgjigje? fare, s'merr. Jo. E unë jam zënë me femra, gjysma goca i kam prezent, si dua. Si flas, si Kur dua. ka qenë, e, kur ka qenë marrëdhënia juaj e fundit që keni patur? Po, që duhet të vënë, kam patu, unë s'kam patu fare, unë s'merrem me femrat. Kam patu një, në doja, doja, gënjente, mashtrone, janë gënjeshta këto, këto gënjen në, në sy hapur, jo sy të mbyllur. Që që? Me sa jam të kuptu që ke i zhgënjur nga dashuria. Po jam gënjeu është dashuria, s'merrem me. Po duhet të kuptosh diçka për zotin, se jo gjithë femrat janë njësoj. Në cilë janë të mira, këto i japin. Kështu ka thënë gjyshi mua. Këto i japin, këto i gjenë, këto janë të mira. Se japin, tutje, larg. Çka të ka thënë gjyshi këtë që s'ta japin, mos u merr me to? E, se merr. Vetëm këtë që të japin, a? E. Bravo, që tani po, gjyshi, që do të tani po do janë bërë keqa Në këpëtej. Keqa çunat. Gocat. Bravo, gjysh, bravo. Bravo, gjyshi im ti. I love you so much, s'ki so gjyshi. Pa TikTok gjyshi im. Ndjek gjyshi im. Ta rujtë zoti gjyshin. Ronë termale. Gjyshi, është i fort, mbaj. Na i paska qenë gangster është, këtë dënë, s'dënë. Së merë ka shumë. Ushtar, ishte gjyshi im, ishte ushtar, vriste, ishte ushtar, ushtri. Po mirë, e paska pas kallaj, a dënë, a s'dënë me pushkën dorë, e mirë, po ti se ke pushkën. Jo, kam ngjarë gjyshit. Babi im i ka ngjarë gjyshit. Ka qenë ushtar babi im. Shumë mirë, Bërzulik, shumë mirë. Por do të marrësh, do të kesh parasysh diçka o Bërzulik, sepse jeta tani është shumë e bukur, edhe do do të gjesh shpirtin tënd binjak. Nuk kalohet jeta vetëm. Është si, e di si është kjo jetë. E, domethonë është si puna e këpucëve, duhen dy. Përndryshe e të shtrembt. Qa është shtrembur? Po duhet çift, e ka dhënë Zoti me qenë çift. Në çift. Duhet. Duhet ta gjesh një shpirtin tënd binjak. Shif kontrollon nëpër TikTok, ti vetëm venja gishtin. Edhe Po ati o para jot më mirë. Nuk besoj që ka femër në TikTok që mund të thotë jo ty. Dale. Panajot. Mamivo. Unë e kam emrin Panajot Mamivo. Si e ke emrin ti? Panajot Mamivo. Qa emri tash ke? Emër. Emër. O njerëz më thuni pak Panajot, apo më duket emër pak a shumë ë Emrin vërtet e kam Panajot, e nxjerr kartën e tetin e këte, ja. S'vi. Se beson. Se beson. Se beson. Se beson. Panajot. Se beson. Jo të besoj. Nga je ti emër grek? Jo, s'jam emër grek unë. Panajot. Jo, nuk je grek, unë e di që je shqiptar, amo emri po them. A e ke të ndrrum apo ke kështu që të mund e ke pas? Po kështu e kam patu, ka patu emri gjyshi. Gjyshi im më ka vdekur. Gjyshin e babit. Gjyshin e mam i kam. Okej, gjyshi i babit. E ka pas emrin edhe ai Panajot? E. Edhe babi Panajot? E si do t'ja vesh emrin djalit? Panajot. Ça, ça jam greko, unë që robt grekët. Bro, po emri pse ka ngel shumë? Po kështu e ka ngelu emri, kështu ka, ka emri gjyshi. Kush mori në telefon? Unë grekët që robt ku i ka. Ai që të mori në telefon? Shqiptar, zemër shqiptar. Bravo, bravo dhe ty që e mori në telefon e i the me fol. A të mori Arjoni? Gjyshi. Gjyshi të mori në telefon? Gjyshi. E, thuj gjyshit tanë. Leja pak telefonin gjyshit tanë të foli dhe unë me të se kam ka marrë madhe, sa është edhe atje të dekni. Ka marrë malli, flasësh gjyshit tim. Jo, për gjyshin tim më ka marrë malli, më ka vdek edhe mu të sa vite. Thuj gjyshit tan, jepja pak telefonin gjyshit tim. Las 2 minuta. A, gjyshit tan. Po gjyshi jem pra, a, a, a ka vdek gjyshi jot? Jo, një gjysh e kam, gjallë. A ky që të mora është ai që ka vdek apo ky tjetër? Jo, është gjallë ky gjyshi im. A ky që të mora telefona? Është i... Është i vogël ky gjyshi im. A më i vogël si ti? Është i madh. Po ky që është gjallë tani është më i vogël si ti? Kush? Ky gjyshi që të mori. O koko. Lere fare. Le se se ato marrë vesh për zot. Ndoshta është edhe shkak i dialektit, se unë jam prej Malësie ti prej jugut s'merrna vesh në komunikim. Jo, s'marr vesh gjuhën tënde. Ne s'ke faj për zot. S'dihet gjuha juaj e merr gabim Geg, tusk, tusk, geg. Ti rri, vetëm rri a. Jo, jo, rri me familje kusha, ma kur jam live rri vetëm. Me familje ti i martuar. Po, po, martu me me fëmije, me nane, me krejt familje. Ça je futu ti këto ku je martu? Për arsye ekonomike. Për mike. Je për mike. Për arsye ekonomike. Mm. Jo me thonë drejtën në TikTok jam që kur kam qenë beqar. Ti je beqar u martua, ça je? Jo, jo, tani i sekond. Kam qenë beqar kur kam hi në TikTok. Kam nejt një 3 vjet, 2 vjet e gjysë, 3 vjet beqar. Në TikTok. Më apo u martova, prap në TikTok. Lini fëmija prap TikTok. Ë Do marrë fëmija patentën, prap në TikTok. Do lini fëmija tjetër, prap TikTok. Do bëhem gjysh, prap TikTok. Do vdes, varrimin live do ta bëj. Aha. E, punë mund të thuj. TikToku vi vdekja e TikTokut. Smunja. Vi Mirë smunja. po, po, për zotën. O Liko, e, mos gabofsha, e, të kanë nimu shumë ata çunat që u bëftë zoti halal, e, Rioni me ata. Ja, kanë ndihmuar. Rioni, me vllanë e vet, me hoxhën, apo? Po, le, kanë ndihmuar. A është Arioni të të marrë në telefon? Jo, mo, jo, gjyshi mori. Krejt janë tu prit që ti të më shash mu. A të ka thonë Arioni mos më sha? Se ti s'përton fort kur më sha. S'përtoj. A të ka thonë Arioni mos më sha Arionin? O që duhet të ça bëj unë? Unë kam trezin tën, time, ti tëndin. Pse vetëm mu nuk më ngacmon, si ka mundësi krejt çunat kur të ngacmojnë i shan, mu për shembull më respekton. Pse më respekton kaq shumë? Prit. Të shumë të lypën.